Ardiani Kule ka konsumuar dark me disa nga bashkëpunëtorët e vrasjes së tij në pamjet e siguruara dhe që janë bërë publike në media duke informatorë që hynë në lokalin e biznesmenit. Ata hiqen si turist dhe darkojnë me shënjestrën e tyre, ndërkohë në një tjetër video duket bashkëpunëtori që luan bilardo me djalin e viktimës, çka dëshmon se autorët po e studionin deri në detaj Ardiani Kulen para se të vinin në zbatim planin e tyre. Edmond Haxhia ishte ai që porositi shtetasit e huaj për të kryer vrasjen e biznesmenit. Plani nisi para 3 muajsh kur Haxhia mbriti në Shqipëri dhe nisi të studion televizjet objektive dhe rrugët që do të ndiqnin pas kryerjes së vrasjes. Pasti, në 14 shkurt në Shqipëri mbriti edhe ekzekutori portugez Ruben Sarajeva, i cili qëndroi në Shkodër për gati 2 muaj në një banesë të marrë me qira dhe shpeshherë është kapur nga kamerat e sigurisë edhe pranë lokalit në Shëngjin duke ndjekur objektivin e tij. Në pjesën më të madhe të rasteve ai lëviste me të njëjtat rroba dhe me të njëjtin maskim.